Mendoj që shumë për këtyre gjërave varen në situatën dhe me qëndrimin që do të mbajnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse administrata e presidentit Biden e pranon dhe kupton, atëherë ju nuk mund të keni një zgjidhje në Ballkan e cila mund të të kënaqë të gjithë dhe po ashtu nuk mund ta për ta njihni Kosovën derisa të ndryshoni këndvështrimin e palëve të anëtarëve të NATO-s, si nuk e kanë njohur Kosovën. Ka një lidhje me diskurset të dyve. Dhe shumë e rëndësishme ta theksojmë këtu. Ne nuk kemi folur për ndonjë turpërim të serbëve. Ne këtu jemi duke folur për një zgjidhje me dinjitet për Republikën e Kosovës dhe për serbët që jetojnë brenda territorit të Republikës së Kosovës. Dhe përsa kohë që këto katër shtetet të NATO-s nuk e njohin Kosovën si shtet sovran, atëherë Beogradi nuk ka ndonjë incentiv, ndonjë stimul për të ecë përpara me dialogun dhe me zgjidhjen e problemit aktual. Dhe Kryeministri Kurti e kupton këtë gjë, dhe në të njëjtën kohë, po ashtu, Kryeministri Kurti mban përgjegjësitë veta dhe ka kontributin e vetë në përshkallëzimin e tensioneve. Po, ju lutem. Po, zoti Joseph, i rikthemi pak edhe letrës. Ju e konsideruat të rëndësishme. Por, përse tani? Përse në këto moment duke patru parasysh zhvillimet e vrullshme që ka patur gjatë gjithë këtyre javëve, duke çuar një situatë të vërtet të tensionuar mes Kosovës dhe Serbisë, por edhe raportet e brishta që u krijuan mes Kosovës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por dhe Kosovës dhe Bashkimit Evropian. Pra, përse tani kjo letër dhe a është e vonuar? The first is I can't. Atëherë, lidhur me pyetjen e parë, unë nuk mund t'ja përgjigje lidhur me qëllimet apo motivet e personave që kanë nënshkruar këtë letër. Ajo që mund t'ju them, është që si pas veshtrimit tim, mund t'ju them gjërat që janë më të rëndësishme për këtë letër. Dhe qartasi, autorët e kësaj letre, ishin të shqetësuar për drejtimin e çështjes së Serbisë me Kosovës dhe qëndrimet që mban BE-a dhe Shtetet e Bashkuara. Pra, ata e morën parasysh dhe madje u desh edhe kohë për të mbledhur të gjitha firmat. Dhe ne sigurisht e dim që situata në Kosovë është mjaft e tensionuar. Ju vazhdoni të keni ato konflikte të tensionet në veri të Kosovës, keni kërkesat të ndryshme dhe për të shtensionuar situatën në veri të Kosovës.